Bodrumi është i zhytur në bal derisa kati ku ishte duke jetuar tashmë ka mbetur i zbrazur. Shenjat në mur tregojnë se ku kishte arritur sasia e ujit, derisa gjesandat në obor shfaqin gjendjen që vëshimet lan pas në fshatin Kukë të Dragashit. Çdo gjë është dëmtuar derisa vështirësi gjatë përballjes me këtë gjendje i rrëfejnë banorët. Na kemi mujt, sa kemi mujt me pasrue, me i hek ato gjërat e dëmtuara, pajisje, mjete, patoza, e kështu me radhë. Unë personalisht kom ende një podrum plot me loqë, si me thonë, në shumë. Në gjashëm së kjo, rëndinë o borët të shtëpis janë pëthuaj se në çdo familje të këti fshati. Disa pjesë të rrugëve dhe shtrati i lumit që gjendet në mes të fshatit është rregulluar nga komuna, por përfaqësuesi i fshatit Kaplan Fetahu ka kritika për qeverinë. Ai thotë se kryeministri Albin Kurti harroi fjalën që u tha më 27 qershor, një natë pas vërshimeve. Ky popull këtu, ky komunitet këtu ne me intervenuar më shpejt sepse është kryeministër i Kosovës. Dhe për atë arsye u desh me intervenu spaku dhe ditë kanë kalue. Ndonë se jo nivelli qëndror ai lokal, ka bërë thirrje që banorët të dëmtuar të bëjnë kërkesë në komunë për vlerësim të dëmëve. Kur të kuptohet shumë e dëmëve që vlerësohet se do të jetë e lartë, atëherë komuna e Dragashit thotë se do të kërkojnë ndihmë në qeveri. Lidhur me ndihmën nga institucionet qendrore, ne kemi pasur vizitën e kryeministrit këtu dhe është pajtuar që të gjitha kërkesat të mblidhen dhe pasaj do të bëhen analiza e gjendjes dhe do të bëhen në përshpërblimi dëmeve. Në pjesën e Opojës kemi pas deri më tani 130 kërkesa. Jemi në proces të pranimit të kërkesave nga qytetarët. Në komunën e Dragashit kemi pas 11 kërkesa dhe në pjesën e Gorës 41 kërkesa. Fshatrat më të prekur nga vërshimet e para dy javëve janë Bresana, Zapluzha, Kuka, Kullibegu dhe Blaqi.